është tradit dhe rrugë gjithë pejgamberëve të Allahut martesa me zburit dhe gruas në mënyrë legjitime dhe halale. Të gjithë pejgamberët e Allahut. Prandaj këto agjenda që ne po i shohim shtetet e fuqishme e të avancuara gjithandej perëndimit që kanë filluar me ulodh, edhe kanë filluar mos me i duru mo këtë agresivitet të tyre që po mundohen me imponu agendën e tyre në hapësirat publike, atje po voli, se kjo për të ne nuk vlen, kjo nuk kalon të ne, nuk ecë kjo të ne. S'na bjen të mën këto, se bën këto kabul kurush. Të kine këto se bën kabul kurkush. Po, ma mirë është, me i thonë dësende, prite po bo. Roli familjes është i pazavendësueshëm. Nuk ka mundësi dikush me zbulu diçka tjetër, e me shkatru familjen, edhe me thonë që e tjetra ka me elujt rolin e familjes. Rolin e familjes nuk e zavendëson asgjë në këtë botë. Prandaj është shumë me rëndësi, prandaj vetëm në familje të shëndosh me vlera, pasardhësit edukohen me dinitet, edukohen me dashuri, me edukat e kështu me radhë. Të ndruar vëzër, për me qenë një familje, ashtu si kur Korani në mësën, edhe pejgamberi alayhis salam, duhet me i plëcu disa kriterë ose disa kushte. Për shembull, Allahu fuqi plot në surën Hujurat, ajetin 13 thotë: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin aw untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila." O ju njerëz, juve ju kemi kriju prej një mashkulli dhe një femreje, buri edhe gruaja. Agjentat dojnë me e bo prindi numër 1, prindi numër 2. Prindi numër 1, prindi numër 2. Jo buri edhe gruaja. Allahu Gjelal po thot: "Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." O ju njerëz, o ju musliman, o ju njerëz i bardhë, i zi, i kuq, i verdh, kontinentin e Evropës të Azis, o ju njerëz, ju krijuam nga një mashkull dhe një femër. Jo, s'ka shumë rëndësi mashkulli, femra. Love is love, që love is love. Dashuria o dashuri, ça dashuri? Hey, njerëzit munden me dashuru gjithçka. Po në fund tani na nuk e dim çysh me i cilësu, a jon tamam, a jon tamam? A jon rregull, a jon rregull? Allah në arrujt, dashurot djalin nonën e vetë. Love is love. Nona vetë biologike. Jo më dashuru nonën. Pse po mi ndrydhë ndjenjat? A tjetëri dashurot në deknin. A tjetëri në hajvanatin. E kjo është rrezikshme. Prindini, prindi dy. Kusho prindini, prindi dy? Prindini, prindi dy. O ju njerës, ju kemi kriju për një mashkulli dhe për një femre. E me pastaj u kemi nda në popujnë e fiset të ndryshme, li të arafu që të njihenin me zvete, të ndihmonin me zvete, të bashkëpunoni e kështu me radhë. Prandaj, kjo është themeli apo kriteri i parë në familjen si pas konceptimit që në mëson Kurani dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam.